A pat castravec mu. Lukáš, umí nebo castravec. Oh, mojíčko, jde ojde. Komo snočku. Kud vě no, ta čato kuj sáne. Oh, ne. Kaš kumí nebo castravec. Oh, můj lol. Ale, bíjole. Hajt ka lola shpirtin. Shpirt. Dura mi. Po të duaj. Nuk sori njëra tjetër, më duaj ma bio, s'kena shumë me bo. I zot. E, mjerë jo, nësot. Do të durojmë, Lola, do të durojmë. E, halë ma duka arroj, kjo. I zot. Zot në nëzirë për hajt. Ala ka hikroni. Jo, e lezesh me që si i bono për... Kaç gumi ne po ka stravet të shkurt. Oh my god. Lujti në venit. Po lujta se më shkoj kjo më ndoli ja. A ke në rëshen? Po nisë më rëngju ma se po hajnë petla. A ke në rëshen? Qërë? Po bjën të fekë. Kësof ty se i bukur shumë. A sigurën elektrike jo? Ja. Oj, po, a prapë se kene atë urnin të aje, ti shetë si mbona me bo 35 gjiro. A me kene si mbona i lullë sa, sa të gjiro e pa ca, profesor të një spu. E, me tardë ati. E sa konë, se kur folen, o ti zonjush, zonjush, zonjusha me shpirë të zi, pse nuk e bandet gjiro kjo? Zonjusha me shpirë të bardhësht. Që vërtoj, zbo me folen për të shurës. Ajo është e fundit njëri. Lëllë, pëse se bado gjiro të? Unë bona 35 gjiro për një fjallë goje. Po pashtë atë zote. Pse këtë jam zëvën zbabu në zi? Zëvën... A pëse... Aj, të shfritzu zëvën zbabën! Oj... Vashë zë. Po ti që do ti? Këtë me në majqin pjesë më bërë. I ke patë o mitë kur dalë nga birë që bëjshë. E pa, ka e arsyje pëse vjatë. O Vlorë, meu! O Vlorë, meu! Jo, me se nuk e tha për ty, me, nuk e tha për ty, e tha për mu se jam i dobe si djetarë, para atit. Ikë gjithë duku. Duhet pa me ty. Ikë rësë në vërra. Me ka shrumen vetën. Edhe gjitha të pide që ishin lidhe, këshu dëshurie ishin për mu me. Teze, gjitha të lidhe dëshurie, që ishin bak, sajt ishin për mu me. Ashtu, e? Lull, për t'je pështëra ne ma fot mu? Atë mirë. Jo t'je që një urë, një rjurë. Atë mirë. Vëqet. Se ka fshova jo, vetëm sa buna dhamët, nuk ka fshova jo. Unë prigurit për futikollën ke prigurit dhere. O tezat për dhe qikë dhe zoftovë, zë t'je nëzitë. Po faqe me faqe. A, faqe. Se do busi hajtë. Njëse pa handa një turinë. Pa, me që më bete për bashkëtu ju, pëse i lafe thashtë unë da ashtë turinë. Se në gjovat gjithë që më biti bashkëtu. Hoj erë në të regojqin. Preja e fundi farë, u përmen i gja. Okej, u përmen si u përmen, folë. E jo, përmen populloqe me, përmulloqe. Se ke rraje me historinë e babit? Me qinë? Me historinë e babit tamë. Jo, jo, për shpirt mamit jo. I ka folë e metë, pra ne të thashtë mos të dalëm pëtin. Jo, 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 burë, unë. Pse Klevisi ashtë i bindur që ke rrajt? Klevisi? Mos përpako atë kejtë, ati në këtë dy ka dhoma kuqe ose t'vi vali, që unë i valonë. Jo, për... Po jo, jo, që ta këptoj kësë sarë nësishme, se më intereson loja farë mu, dje, disi mu duk mu këtue, dhoma, zymë, s'ke tep. Që një minutë më? Për kokë ti me jo, ja, ose i këpyt ka dhoma kuqe. E dur se do hanë petullë. Po jo, për mi. E dur se do hanë petullë. Apo do të regoj dhe i sekret... Ata një tërvolla se që të thosh, ha? A, kur s'ka mi a klajnë dorin. Lull! E, lull! Po ti, po venim kjo, e? Lulla! Gjithmonë, kur ta them diçka, dje se kënë kuptim parë. Oke? E, o fatë mirë. I që dorën e. Një mirë. Ja, se të bëjqë ma betë serios me fatë mirë, një jo, jo, jo. Zdo me bo ma betë serios me ty, më bo. Po, zdo me bo ma betë serios me ty, më bo. Zdo me fol hish me ty. Por jes edhe dje, edhe dje... O, nuk do me folera, ti shem nge e thanë mrama se dje. Po, pa e të ta them, po. O, jo, nuk do me e thanë, nuk do me folë me ty. Po, ta neva si, po, ta lida bukur. Vete hape, pytjen, po ka bo në rande, po. Rike pyke do ma kuqe. Apo do të themi se ke tjetër. Po, t'kisha ikun, zë këthejesha më amret.
Se s'është ke rregull. Edhe si ishte sakrifice për bajun.